Thank you.
Mirëmbrëma vëllezër dhe motra, të nderuar familjar, të nderuar familja Gjaferi, të nderuara familja Kovaci, mirë se keni ardhur në ahengun ton familjar në familjen Gjaferi dhe Kovaci. Sot jemi këtu me rastin e gëzimit ton për Pashkët, me rastin e synetijës të nipit, të djalit, të birit ton, Ajrushit Vogël, dhe me rastin e martesës së Valtonit me nusën e tij, Besartën. Në emën të domaçinit dashur të Nebiut dhe Natijës, ju të shirojna të gjithve mirë se ardhje, është ahengu juaj, të gjithë mund të knaqni, të gjithë jemi familjarë, të gjithë jemi vëllezër dhe motra, për ju sonë të është nata jonë, sonë të është gëzimi jonë i përbashkët. Ju lutëm një duatë rukitje më rastin e kësioj gazmenti. Sonë të për të shfërimin tuaj dhe për relaxin tonë dhe të kemi grupin nga Macedonia Prelep Zvezda, i cili do të na argëtojnë të gjithve me valle popullore dhe me valle të tyre të pregatitura, kurse për kujtesjen tonë në inqizim do tjetë Studio Bimin nga Feriza, i një doa trokitje për Studio Bimin. Kemi nderin dhe knatësien që si të ma qenë dorsme ta kemi matë vjetrit tonë dojen e krem Hajdari nga Ferizoj. Shef Sale do të kujdeset Gjogji Jun, vloj madh i Lebit, Shabia dhe Kusherini Uka. Shef i Konobarve i Kamarierav do tjetë një pion nga Gjermonia e Mrushi Nipi. Të bakshishet në pritje ka qenë Gjogji tjetër Ridvani me dojen kadre. Në pritje në mësafirve, si që keni po dhe jo, ka qenë të maqini në bi me Natijen, Sameti me Shohen, Vezilja Zeneni, Safeti dhe Batia, Samia dhe Gjeminjen. Kërse në rënditje në mësafirve, jam më në qaza ju më numi u ullë, bashkë me familjarë të juve, njani me tjetërin, për të gjithë jemi sonë të familje, të gjithë jemi në me një vend, dhe të gjithë së bashku, të argëtomi e të knoqmi, patalime njani me tjetërin. Andaj, të ndashur mësafir, vëllëzër edhe motra, kurse kështot për përkujtisje, në pritje ka qenë edhe doja Feoti bashkë me mume, sveti, spesha Feoti në kua, Fea dune edhe tison të ekina pa karametin matë madhë, po s'ko kojli i namzumna. Tani, në fillim do të kimi një bollet në këtyve burrave, gojten doja, po? E, gojten e lit nga grupi muzikor Prelep Vezda, dhe pasaj do të vazhdojna me pika tjera të përgatitura për ju ekstra. Kurse restorantit Aki 3 i falendrojna për shërbimin, për gati shmërin e tyre, ju kërkojna të i shërbin musafir me parashir. Falenderi shumë. Gojte në li. Thank you.
Thank you.
shaneva iloni kake eva tati po tati tati po tati ai raka che voi si fermonimo come siete na
them idol. Yeah, mommy.